Mos u merakos, edhe dasma pret. S'mund të shmanget momenti kur Black Friday të rreth. Ndodh një herë në vit, ndaj mos prit, por nxito. Ofertat janë të kufizuara në sasi dhe me këtë ulje speciale ato mbarojnë shpejt. Telefononi, vizitoni topshop.al ose ejani në dyqanet tona dhe eksploroni produktet e shumta dhe uljet e pafundme. Për pastrimin e shtëpisë në mënyrë të përkryer, pa u lodhur e stresuar, ju duhet vetëm t'i jepni vëmendjen e merituar fshesës së re Robu Storm Vac. Nxitoni të përfitoni nga sasitë në mbarim me 65% zbritje. Kështu, fshesa Storm Vac bëhet e juaja për vetëm 4190 lekë. I ri dhe i veçantë, pastruesi Rovu Storm Vac përmbush çdo kërkesë tuaj në lidhje me pastrimin e shtëpisë. I krijuar me 500 watt fuqi pastrimi me vakum, do të përthith me një kalim çdo papastërti. Ja, vështroni se si pastrohen pllakat, po aq lehtë do të pastroni edhe nën mobilje. Me shumë thjeshtësi do të pastroni edhe thërrmijat në kuzhinë, e deri tek papastërtitë në tapetin e tualetit. Tani le të provojmë diçka tjetër. Çmontoni bishtin mbajtës dhe Rovu Storm Vac shndërrohet në një pajisje pastrimi dore, e cila do t'ju ndihmojë të pastroni edhe zonat më të vështira. Dhe kur të keni mbaruar, hiqni rezervuarin i cili akumulon papastërtitë, shkundeni mirë dhe rivendoseni përsëri, sikur të vihej në punë për herë të parë. Kështu i thoni lamtumirë qeskave të kushtueshme të pluhurit. Ky filtër i veçantë i bllokon këto grimca, duke i penguar që të rikthehen përsëri në ambientin ku po pastroni. Dhe kur të jetë e mbushur, hiqeni si në ekran, lajeni me ujë të bollshëm dhe rivendoseni përsëri në punë sikur të ishte e re. Kështu do të pastroni gjithmonë me 100% efikasitet. Për pastrimin e shtëpisë në mënyrë të përkryer, pa u lodhur e stresuar, ju duhet vetëm t'i jepni vëmendjen e merituar fshesës së re Robu Storm Vac. Nxitoni të përfitoni nga sasitë në mbarim me 65% zbritje. Kështu, fshesa Storm Vac bëhet e juaja për vetëm 4190 lekë.